Helenët. Cilët ishin Helenët dhe cila ishte gjuha e tyre? Ju e dini se ne të gjithë jemi të shkolluar me shkollim, ose më qartë, ne të gjithë jemi të shkalluar me shkollim. Shikoni tani gjuhëtarët me famë botërore se si na shkallojnë. Në anglisht, slander do të thotë shpifje. Shikoni tani etimologjin që bëjnë dhe shmangin gjuhën shqipe. Slander, kuptimin themelor si folje e ka turpëron ose çnderon. E ka origjinën nga esclandre, e vjetër franceze, e cila e ka origjinën nga latinistja scandalum. E që kjo e fundit e ka origjinën nga greqishtja e vjetër, skandalon. Skandalon e greqishtës së vjetër ka kuptimin penges. Pra, nuk po vazhdoj me sqarime, shiheni vetë ju që nuk jeni gjuhëtar, por dini gjuhën shqipe. Fjalëformime totalisht shqip, por shqipja nuk përmendet askund. Dhe si që shihni dhe vetë duke filluar nga greqishtja e vjetër, kemi fjalëformime nga fjalë bashkime shqip. E këta tipat na mësojnë se si të shkallojmë. Le të shkëputemi pak nga tema e videos. Në këtë kanal nuk kam bërë promovime. Një profesor i ri dhe i talentuar i letërsisë shqiptare ka hapur një kanal në YouTube për historinë dhe artin e vërtet shqiptar. Albanian Forgotten History. Nëse dëshironi mund ta ndiqni këtë kanal duke bërë subscribe dhe like, në mënyrë që YouTube ta promovoj këtë kanal. Le të kthehemi në temën e videos. Të gjithë i njohim Helenët ndërmjet librave historik që mësohen anë ban globit nëpër shkolla. Përdorimi i shkollës dhe veçanërisht i historisë si lëndë mësimore nëpër shkolla politikisht është një gjë të cilën ne tashmë e njohim. Pra lloji ku ne shkojmë na shkallon. Fillojmë atëherë të njihemi me Helenët e vërtet. Dhe po e filloj me një shembull të thjeshtë që të hyjmë në temë me njëherë. Po ju tregoj një skulpturë 2500 vjeçare, një Helen të vërtet. Ky që shihni këtu është një Helen pra. Shiheni me kujdes, është një afro-afrikan, ose siç i themi ne në Shqip, zezak. E di që shumë nga ju do të qeshni tani, të tjerë do të tallen. Dhe kjo tregon qartë se ju jeni shkalluar me shkollim. Por më besoni, materiali i kësaj video është shumë serioz. Dhe në fund të kësaj video askush nuk mund të hedhë dot poshtë se ky ishte një Helen. Ju solla këto skulptura të lashta, Helene, për t'ju vënë me dije se termi që sot e njohim me emërtesën Helen nuk ka shprehur kurrë një etni të caktuar, por për njerëz që mësuan gjuhën teknike të përbashkët të asaj kohe. Dhe kjo është tema e kësaj video, t'ju sqaroj sa më thjesht jetë e mundur që të kuptoni drejt se cilët ishin Helenët. E t'ju heq sa do pak shkallimin që morët me shkollim. Dhe vetë termi Helen është një shpikje
që nuk I njihet zanafilla e vërtet dhe shumë besojnë se është një shpikje mesjetare. Përderisa emërtesa Helen nuk gjendet askund e shkruar në gur, por vetëm në letra mesjetare. Filloj me një shembull të thjeshtë për të kuptuar gjuhën e cila sot emërtohet Helene, dhe njerëzit që e mësuan atë në shkollë quhen sot Helen. Për një njeri me një këmbë të thyer, për shembull, me këmbën e majtë të thyer, në shqip epikriza e pacientit është thyerja e këmbës së majtë. Në anglisht epikriza është broken left leg, në frëngjisht, jambe gauche cassée, në gjermanisht, gebrochenes linkes Bein, e kështu me radhë mund të rrim tërë ditën duke lexuar të njëjtën epikrizë në gjithë gjuhët e botës. Por, për doktorët specialist, pavarësisht se në cilin vend jetojnë, ajo shkruhet në gjuhën e përzgjedhur nga organizatat botërore të shëndetësisë, në latinisht. Dhe epikriza është Sinistrum crus fractum est. epikrizën që shkruan doktori në Zimbabwe për pacientin e tij është e kuptueshme nga kolegët e tij anë mban botës. Dhe ata kuptojnë nëpërmjet tyre pa ditur gjuhën e njëri tjetrit, duke mësuar në shkollë epikrizat në gjuhën shkencore të përbashkët, e cila është caktuar të jetë latinishtja. Doktori në Gjermani nuk e di gjuhën Zimbabwe, e as doktori në Zimbabwe nuk e di gjermanishten, por ata kuptojnë shumë qartë epikrizat e çdo doktori anë mban planetit. Kështu dhe një botanist, kur I referohet një bime në shkrimet e tij përdor emrin e bimës në latinisht. Dhe të gjithë botanistët anë mban botës, kur e lexojnë shkrimin e tij, do të kuptojnë për cilën bim po shkruan. Pra më kuptuat qartë. Duhet një gjuhë e shkruar e cila do të bëjë të mundur leximin dhe kuptueshmërinë ndërmjet palëve që flasin gjuhë të ndryshme, pra njëhësimin. Pikërisht këtë bën dhe në antikitet, krijuan një gjuhë e cila mësohej vetëm në shkollë. Dhe kjo gjuhë do të bënte të mundur në shkrimin e kontratave tregtare anë mban. Do të bënte të mundur në shkrimin e traktateve të paqes, të luftës, dërgimin e letrave ndërmjet mbretërive anë mban, shkrimet shkencore, historike e kështu me radhë. Dhe atyre nuk u duhej që të mësonin shumë gjuhë e shumë dialekte, por do të mjaftonte vetëm një. Pra ata gjetën zgjidhjen e shpërndarjes së dijes dhe komunikimin sa më thjesht në botën që njihnin deri atëherë. Dhe me ata të cilët kishin kontakte, e mos të mësonin pra shumë gjuhë të ndryshme, me dialekte të ndryshme, por vetëm një. Dhe kjo ishte gjuha e përbashkët e shkruar qartë nga antikët. Dhe se si e për çfarë u krijua dhe ata të cilët mësonin këtë gjuhë sot, ne I quajmë Helen. Pra, me sa munda, e u shpjegova shumë thjesht, besoj se e kuptuat. Tani le të kthehemi te ky Heleni I lashtë zezak afrikan, I cili mësoi gjuhën e përbashkët të asaj kohe dhe që ka qenë një njeri me ndikim, dietar a diçka e tillë, I cili ka shkruar mbase dhe gjëra shumë të rëndësishme e mbase jo.
por që ky ishte një Helen këtë nuk e hedh dot poshtë asnjëri, sepse ai mësoi gjuhën teknike të kohës së atëhershme. Pra, siç kanë shkruar vetë autorët antik, Helen quhen të gjithë ata që mësuan gjuhën helene në shkollë. E përsëris në shkollë, sepse asnjë nën nuk mund t'i mësonte fëmijëve të vegjël një gjuhë teknike që nuk flitej askund, veç të privilegjuarve që mundun të shkonin në ato pak shkolla. Ndaj edhe një herë, nuk ka patur kur grek të lashtë o njerëz, po ka patur manipulator të fëlliqur, që gënjejnë njerëzit akoma dhe sot duke përdorur shkollën, këtë shpike të madhe të njerëzimit, e cila na tregon thjesht se duhet të njohim mirë llojin ku shkojmë. Sepse aty shket dhe shkallon. Ndaj ne themi në Shqip, shko e hollou se je trashur. Shko pra shkollohu, bëu i holl, si themi mandje holl, të kesh dije boll. Pasi perandoria romake filloi dominimin e saj, filloi e krijoi latinishten, gjuhën e cila zvendësoi atë paraardhsen greqishten e lashtë, e cila vdiq dhe është një gjuhë e vdekur prej 2000 vjetësh. Gjuha e parë që njihet si gjuhë teknike ishte sanskritishtja, e cila nuk pati përhapje të madhe. Gjuhë teknike ishte edhe hebraishtja e vjetër, e cila u shkruajt vetëm me bashkëtingëllore nga priftërinjt. Edhe nga ekspertët më të mëdhenj që e kanë përkthyer, akoma dhe sot ka mosmarrveshje për qindra fjalë të cilat janë përkthyer gabim. Një përpjekje tjetër ishte edhe fenikishtja, e shkruar vetëm me bashkëtingëllore gjithashtu. Pra, gjuha fenikase, e cila mbetet akoma dhe sot totalisht e papërkthyer. Përpjekje tjetër thonë se ishte homerishtja, pra gjuha me të cilën u shkruajt Iliada dhe Odisea nga Homeri. Gjuhëtarët më të shquar të globit kanë deklaruar se në tërësi vepra e Homerit, Iliada dhe Odisea mbeten të papërkthyera. Pra në antikitet ka mbizotëruar gjuhë teknike të përbashkëta në epoka të ndryshme historike. Ashtu si sot tabelat e rrugëve anemban shkruhen edhe në anglisht. Sot gjenden shkrime në gur pafund me alfabeta ashtu quajtur grek, të cilat nuk përkthehen as me greqishten e vjetër, që do të thotë se këta popull kanë shkruar dhe gjuhët e tyre. Besoj se ju sqarova për helenët, pra grekët e lashtë. Hidhemi tani te grekët modern dhe greqishtja bizantine.
Pas ndarjes së madhe në vitin 1054 të perandorisë romake, në atë të perëndimit dhe në atë që shumë vonë u quhet Bizant. Kisha bizantine krijoi një gjuhë teknike të saj për përdorim religionar dhe braktisi latinishten. Gjuha e administratës ngeli latinishtja, kurse e kishës u fut gjuha që sot quhet greqishte bizantine. Gjithkush që sot mëson këtë gjuhë dhe është i fesë ortodokse, mund të pretendoj se është grek, sepse ky ishte kushti i vetëm që kërkonte kushtetuta e vitit 1828 e shtetit, që u krijua para 200 vjetësh. Pra me këto të dhëna, kush është ai që mund të pretendoj se këta zezak në Afrikë nuk janë grek? Pra si që thot dhe personi vetë, askush nuk mundet të pretendoj pra që këta nuk janë grek. Είμαστε Έλληνες, γιατί εμείς εκπαιδευθήκαμε στην Ελλάδα. Έχουμε σχολεία, έχουμε ένα υγειονομικό τμήμα. Τα παιδιά που φοιτούν στα σχολεία μας ξέρουν οι περί Ορθοδοξίας. Ήδη διδάσκουμε ελληνικά στα παιδιά. Είμαστε Έλληνες. Μάθαμε ακόμα και ελληνικά φαγητά, ελληνικά τραγούδια, ελληνικά ίση και έθιμα. Τότε ποιος μας διακρίνει ότι δεν είμαστε Έλληνες? Kush mund të pretendoj se ky afro-afrikan nuk ishte një helen? Askush. Pra të shkallosh me shkollim është një gjë shumë e thjeshtë. Ndaj kujdes ku shkollohen jo njerëz. Kujdes tek cili lloj shkoni ose shkolloj. Kjo ishte pra teta e vënë ose e vërteta për grekët e lashtë dhe modern bashkë.